Ky është maksimumi? Nuk është krejt maksimumi jonë, unë mendoj që seti parë ishte aja që është maksimumi jonë, por nështë të duke lujtë me skuadën kampione, me skuadën në vendit parë, me dy lojtarë të hujë mërën, nështë edhe ajo një koj. Unë mendoj që skuadë është ka të ka dalë duke urinë u vu, me dimë të ri, të gërshetu brezi vjetër me tre, unë kam thënë edhe herë tjera, projekti jonë nuk është projekt disa mujorë, po është projekt shumë veqarë, edhe ne shpresojmë që jena në rrugën e duhet. 67% të skuadrës me lojtarë të ri sot? Po, po. Natyrisht ndikon mungesa përvojës për pa lojtarë me përvojë të tjerës? Po, mungon ajo përvoja është domosdoshme, por me të thënë drejtën në qose do të rrim vetëm me përvojën, kur do të bëhen me përvojë këto të rritë. Atëherë ne me shumë dëshirë edhe me shumë dëshirën jo vetëm ne trajnerave të stafit drejtues, por edhe me dëshirën e brezit më të madh, ato mohen afër, ndihmohen me shumë dashamirësi. E kjo është pozitive, dhe më thanë, sepse ato gjenë ngrotësi, brezi i ri gjenë ngrotësi të brezi më i vjetër. Do t'jetë të Vllaznia në play-off? Kjo është objektivi jonë. Me këtë humbje ndërlikon? Jo, nuk është, ne kemi skuadra tjera që kena ma poshtë, kena Durrësin, kena Studentin, ato, për ato ne ishte do të mendojmë edhe ma mirë, besoj. Faleminderit. Faleminderit.